11 prilli është shansi i fundit i aplikimeve për fermerët që kanë interes për të përfituar nga subvencionet në bujqësi për vitin 2023. Thirrja është hapur më 20 mars dhe janë lënë në dispozicion 23 ditë kalendarike, ku ndryshe nga thirrjet e kaluara nuk do të ndiqet më metoda kush aplikoni pari, përfitoni pari, por fondi do të ndahet në mënyrë proporcionale tek të gjithë ata që plotësojnë kriteret për përfitim. Fondi në total i cili do të shpërndahet gjatë këtij viti është 3.3 miliard lek dhe do të financohet në total 9 masa. Konkretisht në blegtori do të mbështeten fermat me jo më pak se 10 krer lop, në vlerën deri në 10.000 lek për krer, por jo më shumë se 500.000 lek për subjekt. Tek të imtat do të mbështeten fermat me jo më pak se 100 krer dele ose dhi, në vlerën deri në 1200 lek, por jo më shumë se 360.000 lek për subjekt. Bletaria do të mbështetet 1.000 lek për zgjua, për ferma jo më pak se 50 zgjoje. Po ashtu fondi do të përdoret për mbështetjen për fara dhe fidan dhe inputet të tjera në vlerën deri në 200.000 lek për hektar për sezon, për kultivimin e perimeve, rrushit për tavolinë në sera ose luleshtrydhe në tunele plastike me sipërfaqe të mbjell, jo më pak se 1 hektar. Fermat organike me 100 deri në 200.000 lek për fermë të certifikuar. Fondi do të mbështesë gjithashtu certifikimin Global Gap, rinovimin e infrastrukturës së anijeve të peshkimit, ndërtimin e tregjeve bujqësore si dhe punimet e mekanizuara në bujqësi. Ndër kriteret kryesore që duhet të përmbushin fermerët janë: aplikanti duhet të jetë shtetas shqiptar ose person juridik, ku të paktën njëri prej ortakëve është shtetas shqiptar. Përfitues mund të jenë fermerët individual, grup fermerësh, subjekte me status fizik, juridik, SBB dhe GBV. Fermerët individual të jenë të pajisur me niptin e fermerit me status aktiv. Shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor dhe grupet vendore të veprimit, personat fizik dhe juridik të jenë të pajisur me nipt me status aktiv. Përfituesi duhet të ketë bërë shlyerjen koherente të sigurimeve shoqërore. Aplikimet për masat mbështetëse direkte me numër 1 deri në 6 dhe 9 bëhen online. Aplikimi online bëhet mbi bazën e parimit zero dokumente në momentin e aplikimit në portalin e-Albania. Aplikimet për masat mbështetëse të investimeve me numër 7 dhe 8 bëhen me dosje në zyra qendrore të AZBR-s.